إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falenderojmë Allahun me falenderimet më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. Zoti ynë, ty të lutemi na fal, na mëshiro. Ti je më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi me lutjet e shpirtit dhe të zemrës. Na oriento për në besimin e drejtë, për në rrugën e bukur të njerëzve tu të dashur. Ndorën tënde është udhëzimi dhe orientimi, o Allah. O Zot, ty të lutemi, na fal, na mëshiro, ti je më i madhi falës. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin këtë jetë, këtë dynja. Askush tjetër përveç tij është vetëm Allahu xhaleshanu, krijuesi i gjithçkaje. Dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona Muhamedi, paqja e Zotit qoftë me të. Ishte robi dhe i dërguari i Allahut, o Zot, dërgoi atij salavatet dhe selamet si më i madhi profet, si më i mirë njeri. Atij familjes tij, shokëve të tij të dashur. Atyre njerëzve të mirë dhe çdo besimtari dhe besimtare që ndjekin me përkushtim, me amanet, me sinqeritet rrugën dhe besimin e tyre, o Zot. Nderuar xhamat, të nderuara motra muslimane dhe vëllezër dashur. Prej mirësive të mëdha, pasi Zoti i fal jetën dhe shëndetin njeriu, është orientimi dhe udhëzimi në besimin e drejtë dhe të vërtetë. Ai besim i cili jep jetë dhe gjallëri zemrës dhe shpirtit, dhe e merr shpirtin edhe zemrën nga bota e errësirës për ta çuar në botën e dritës, që ndriçon jetën shpirtërore, e orienton njeriu nga bota e veseve për tek vlerat dhe për tek morali. Prandaj do të gjesh se të gjithë profetët e Zotit, nga i pari deri tek i fundit, me një përkushtim të paimagjinueshëm, në misionin e tyre për përhapjen e vlerave hyjnore, për përqimin edhe për përcjelljen e mesazhit hyjnor, për të udhëzuar edhe për të orientuar zemrat edhe shpirtrat e njerëzve, dhe t'i gjesh të palodhur me përkushtimin maksimal, që të përcjellin sadopak besimin e vërtet në zemrën e kujdo për krijesave të Allahut xhaleshanu. E do të shikosh se Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar disa herë buri ndukje merakun që kishte profeti alayhi salatu wassalam për ummetin e tij, për njerëzit, jetonte me hallet e tyre, me shqetësimet e tyre. Ajo e cila i rëndonte njerëzit, e rëndonte edhe profetin alayhi salatu wassalam, interesoi për ta, jetonte me ta, ishte i butë, i mëshirshëm. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Juve, thot Allahu xhaleshanu, ju ka ardhur një profet nga mesi juaj. Ai është shumë i përkushtuar dhe shumë i dhënë pas jush. Ajo që ju rëndon dhe ju brengos juve, brengos edhe zemrën dhe shpirtin e profetit alayhi salatu wassalam. Me të vërtetë, ai është i butë dhe është i mëshirshëm me besimtarët, thot Allahu xhaleshanu. Ndërsa në Kur'anin famlar gjithashtu në një ajet tjetër thot: فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Mbase ti, o Muhammed, do të shkatrosh veten, sepse njerëzit nuk po i besojnë kësaj fjale. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Ti mos vallje duke shkatruar veten, sepse njerëzit nuk bëhen besimtar. Ç'është ky përkushtim? Ç'është ky amanet? Ç'është ky dashuri dhe dëmshuri për këtyre njerëzve të mirë që buron nga shpirti dhe nga zemra në përkushtim ndaj krijesave, për hatër të Allahut xhaleshanu, pa asnjë interes tjetër, vetëm të fitojnë kënaqësinë e Allahut xhaleshanu. Prandaj në këtë rrugë profetët e Zotit, në këtë mision fisnik dhe madhështor, do të shikosh sharjet, ofendimet, mundimet,
Të gjithat këshijat e botës edhe të gjynëve të dynjas, me të cilat janë përballur, I shënzonin me zero, asgjë nuk I ndalte ato në këtë mision hyjnor, dhe asgjë nuk ja ulte atyre për kushtimin maksimal edhe për kujdesin që kishin ndaj krijesave të Zotit. Sa e sa profet kanë ardhur në emër të Allahut xhaleshanu I ka dërguar I madhi Zot. Do të shikosh popullin e tyre, kush ishte mesazhi I tyre, kush ishte misioni I tyre, besimi I drejtë dhe I vërtetë, largimi nga adhurimet e kota, largimi nga e kota totalisht, udhëzimi për vlera, për morale, dhe rregullimi I dynjas dhe ahiretit. E kur vjen çështja do të shikosh shumë prej popujve të tyre, ose shumë prej banorëve, ose bashkëkohësve të tyre, ju kanë kundërvënë me lloj mundimesh dhe të qiash, me shpifje, me ofendime, deri në dëmtime fizike. Por se kjo nuk I ndali as pak ata nga misioni I tyre, sepse udhëzimi dhe orientimi është nga mirësitë dhe begatitë e mëdha që mund t'i falë Allahu xhaleshanu dikujt. Dhe misioni më fisnik është që njerëzit t'i udhëzosh dhe t'i drejtosh dhe t'i orientosh për tek e mira, të njohin rrallë parë Zotin e tyre, të njohin edhe të kuptojnë se pse jetojnë, pse kanë ardhur këtë jetë. Dhe të dinë se prej mirësisë ose prej qëllimeve kësaj jete është të jesh I dobishëm, të jesh njeri I mirë që rrezaton mirësi e të fitosh dynjan edhe ahiretin tënd. Tek Imam Muslimi, nga Abdullah ibn Abbasi, Zoti qoftë I kënaqur me të radhiyallahu anhu, tregon thot Dinaudi ishte mjek I paudhëzuar në kohën e fillimit të profecisë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ishte mjek arab me emër, mushrik, ishte idhujtar. Dhe një ditë vjen në Mekë. Aty në Mekë, duke takuar parinë e Mekës, duke folur me njerëzit, duke dalë, duke qarkulluar nëpër pazar, dëgjonte njerëzit që thonin është një çmendur, është një budall. Ishte bërë temë ditës dhe kishin fjalën për profetin alayhi salatu wassalam. Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet tona. Dhe duke e parë që ishte bërë temë ditës dhe ishte bërë diskutim që nuk ishte, po themi me xhlis ose tryez, që nuk u përmende, atëherë I shkojnë mend diçka. Thotë unë jam mjek me emër, thotë kuroj shumë smundje, madje edhe smundjet psiqike, po themi për ato që janë me tmeta ose që janë me probleme psiqike. Po shkoj thotë ta takoj këtë njeri, ta gjej këtë njeri. Dhe nëse do të m'japi pra sukses puna ime me te, imagjino sa do t'i rritej fama edhe më tepër akoma. Derisa që I ka çështje e ditës ky njeri. Të punoj me te thot. I thot të njerëzve, po çfarë problemi ka ky? Po është budall, thonë është I çmend. Pretendon se I vjen një engjëll, kështu filloi duke qesh duke dallë dhe I thoka mesazhe prej Allahut, se zgjidhja e Allahut tjetër përveç atij. Shkon e gjen profetin alayhi salatu wassalam me këtë background edhe me këto fjalë që I kishin thënë njerëzit. Imagjino se çfarë imazhi dhe çfarë opinioni kishte ndërtuar ky për profetin alayhi salatu wasalam akoma pa e takuar. Dhe kur e gjen profetin alayhi salatu wasalam që ishte ulur, I thot: "O Muhammed, thot, populli yt thot I gjithë, populli yt më thon se ti je I çmendur, thot, je budall, je me probleme mendore të theksuara. Nëse të dëshiron unë jam filani, mjek me emër, thot, unë të shëroj ty, unë të kuroj ty, e bëhesh mirë dhe shpëton." Imagjino, hera parë që përballet profeti alayhi salatu wasalam me një person se kishte takuar një herë në jetën e vet, edhe akoma pa thonë si ja kalove, pa të përshëndet, fillon duke thonë që unë ty do të kuroj se ti ke nevojë dhe je I çmendur. Akoma pa ndruar dy fjalë bisedë. E ngren kokën profeti alayhi salatu wasalam dhe shef një person që as në Mekë nuk banote, kishte ardhur nga larg. Dhe pa I kthy asnjë lloj përgjigje për këtë lloj ofendimi. Imagjino ti je I ulur dhe të vi dikush shumë I frymë dhe shumë I ngarkuar nga njerëzit, nga opinioni dhe të shajë dhe të ofendojë. Dhe ti je aty ku je me mirësim edhe me drejtën e Zotit. Ai ishte profeti I Allahut. Ai kishte komunikim me Allahun xhaleshanu. Ai ishte në gradë shumë të lartë tek I madhi Zot. E imagjino të vjen dikush që s'kishte lidhje dhe s'ka kishte haberin fare kësaj pune dhe të ofendon. Çfarë do t'i thush, çfarë do t'i bësh? Profeti alayhi salatu wassalam nuk u mor fare me sharjet, me ofendat e tij. E uli shumë pjatën e muhabetit.
ky lloj personi. Ndërsa Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam e shikoi në sy dhe fillon që të flasë. I drejtohet atij me një të folur prej profetit Allahu xhaleshanu dhe i thot: Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Me të vërtet falenderimet janë për Allahun. Ata e falenderojmë, falje dhe mëshirë prej tij kërkojmë. Edhe filloi t'i thot hutben që përdorte profeti alayhi salatu wasalam në ligjëratat e tij. Men yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Me të vërtetë i kërkojmë mbrojtje Allahu xhaleshanu nga të këqijat që rrjedhin edhe burojnë nga vetvetet tona edhe nga punët tona të dobta. Atë cilin e udhëzoi Allahu, kush mund ta humbi dhe ta devijojë? Atë cilin Zoti e lan humbje, kush mund ta udhëzojë? Dëshmojmë se nuk ka Zot që me të vërtetë dhe me të drejtë meritoj adhurimin përveç Allahu xhaleshanu, siç edhe dëshmojnë se Muhamedi është robi i dërguar i Tij. E la pa fjalë. E mbiu totalisht, sepse nga një person që e dinte për të marrë dhe budalla, dëgjoi disa fjalë që kurrë nuk i kishte has vesë ndonjëherë në jetën e tij. Dhe i thot, lutem, thot, ma përsërit. Ja përsërit pra profeti alayhi salatu wasalam, innal hamdalillah. Dhe kur do të vazhdoi profeti alayhi salatu wasalam fjalën e tij më tutje përveç duas të ligjërimit, ai thot, lutem, thot, qëndro do të ma përsërit edhe një herë për herë të tretë. Dhe i thot, pasha Allahun, thot, pasha Zotin. Kjo nuk është as fjalë fallxhori, kjo nuk është as fjalë poeti, kjo nuk është as fjalë magjistari, as fjalë prej të çmendurit. Fjalën tënde e kanë dëgjuar gjithë gjindët thotë, deri në thellësitë e detrave. Të lutem thotë më fol për besimin tonë dhe për Zotin tënd. E pasi i tregoi profeti alayhi salatu wasallam për madhështinë e udhëzimit, për bukurinë e besimit, për vlerat që i fal njeriu, duke e krahasuar edhe me aktualitetin se ku jetonin njerëzit dhe se çfarë të jep Allahu xhaleshanu dhe se ku dëshiron Allahu xhaleshanu që të jesh në këtë jetë dhe në jetën tjetër, ju hap zemrën. E orientoi Zoti, i futi udhëzimin edhe dritën në shpirt edhe në zemër. I thotë zgjat me dorën e dërguar i Allahut që të t'jap besën, thotë edhe të bëhem besimtar i Allahut. Erdhi për ta kuruar nga çmenduria dhe ai mori shërimin e shpirtit edhe të zemrës dhe u bë një nga pasuesit e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ky është udhëzimi dhe ky është orientimi. Edhe ky është durimi që duhet të bëjmë neve vëllezër që mendojmë se jemi pasuesit e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ne që mendojmë se kemi orientimin edhe udhëzimin në shpirt edhe në zemër. Do të jemi të durueshëm, do të jemi të dhimbshëm me njerëz, do të jemi njerëz të mëshirshëm me tjerë të butë, do të jemi njerëz që mendojnë me mëshirë edhe me butësi. Sepse nëse ty ta ka hap Zoti zemrën edhe të ka orientuar, mendoj që tjetri akoma nuk i kupton disa gjëra dhe është mirësia Allahu xhaleshanu që ty ta ka fal, atij akoma nuk ja fal. Prandaj duhet me çmos me çdo lloj mënyre edhe me çdo lloj forme të dobishme, edhe me çdo lloj forme të bukur edhe të mirë edhe të hishme edhe të fishme, që inshallah me lejen e Zotit të bëjmë këtë punë, që është nga veprat më të mira, ti orientojmë njerëzit, ti nxisim për tek besimi, për tek rruga e profetit alayhi salatu wassalam. Elus Allahu xhaleshanu të na falë, të na mëshirojë. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sa njerëz të cilët kanë kapacitete, kanë lexuar, kanë bagazhe intelektuale, mund të kenë gjithë jetën me lexime edhe me hulumtime. E do t'i shikosh që kur i hap për diskutim çështjen e besimit, duket sikur kanë perde ose sikur kanë një pengesë në zemrën dhe në shpirtin e tyre. Allahu xhaleshanu i thot profetit alayhi salatu wassalam, thot ty nuk takon në moment vetëm se përcjellja e mesazhit, ndërsa rezultati, suksesi dhe orientimi dhe udhëzimi është në dorën e Allahu xhaleshanu. Nëse do donte Zoti të gjithë njerëzit i bënte besimtar. Prandaj neve na takon që vetëm thjesht i servirim njerëzve dhe t'i paraqesim atë që mendojmë nëse është e vërteta dhe e bukur dhe e drejta. E pastaj udhëzimi edhe rezultati dhe suksesi është në dorën e Allahut xhaleshanu. Askush prej nesh vëllezërit e mi dhe motra muslimane nuk duhet mendoj se udhëzimin e ka gjetë vetë
dhe rroku vetë dhe përqafoj vetë pandimën e Allahu xhaleshanu. Sepse po të ishte kështu siç e tham, ka të tjerë cilët janë më të zgjuar dhe më të mençur se ne. Ka të tjerë të cilët janë edhe më të lexueshëm se sa ne. Ama deshi Allahu xhaleshanu, deshi i madh i Zot, që ty të ta hapi zemrën dhe të hedhë dhe të derdhi në shpirtin tënd dritën edhe orientimin. Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. A mendoni ju vëllezërit e mi se Ebu Bekri nuk ditë t'ja shpjegoj njerëzve fen? A mendoni ju vëllezërit e mi dhe motra muslimane se Ebu Bekri njeriu më i mirë i ummetit të Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, pas profetit, pas vetë profetit Muhammed? A mendoni juve se nuk ishte në gradën e duhur për të duru, edhe për të sjellë mirë me njerëzit, për me majtë raportet me njerëzit? Absolutisht. Megjithatë, nëna e tij pas 20 e ca vjetësh të shpalljes fynore, është udhëzuar në fe, falni babai i tij. Pas 20 e ca vjetësh është udhëzuar prindi i tij në fenë islame, megjithëse nuk i ka munguar as sqarimi i argumenteve, as sjellja e mirë, as respektimi të gjitha. Prandaj, udhëzimi edhe orientimi është vëllezërit e mi dhuratë prej Allahu xhaleshanu. E si e tillë, neve duhet i lutemi Zotit shumë që të na ruaj udhëzimin madje edhe të na forcojë orientimin, edhe të na forcojë edhe besimin në zemrat edhe shpirtin tanë. Prandaj do të shikosh edhe do të djesh që Allahu xhaleshanu në çdo namaz, në çdo rekat neve na kërkoj që të lexojmë surën El-Fatiha. Surën El-Fatiha. Surja përmbledhse e gjithë Kuranit dhe shpalljeve hyjnore. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Në çdo rekat prej namazit, minimalisht nëse fal njeriu 5 vakte, 17 herë në ditë, 17 rekate, thotë o Zot na udhëzon rrugën e drejtë. I lutet Allahu xhaleshanu me shpirt edhe me zemër. A nuk jemi të udhëzuar? Jemi të udhëzuar, porse duhet që ta lutim Zotit na ruaj neve udhëzimin. Prandaj, kur mos e ndani nga lutjet edhe nga duat tuaja. Ashtu siç luteni për mirësi, ashtu siç luteni për shëndet, ashtu siç luteni për fëmijët e juaj, për prindit e juaj, ashtu siç luteni që Zoti t'ju ndihmojë që të kaloni hallet, problemet, cikletet e sfidat e jetës, akoma më shumë duhet lutemi që Zoti neve të na ruajë udhëzimin edhe orientimin, mirësinë më të madhe të cilën na e ka falë. E lusë Allahun xhaleshanu që neve të na shtoj besimin tonë në zemër. E lusë Allahun xhaleshanu që neve vëllezërit e mi dhe motra muslimane të na bëjë besimtarë të mirë. E lusë madhin Zot që neve të na bëjë për atyre cilët jetën e tyre orientojnë me fjalën e Zotit edhe me traditën e profetit alayhi salatu wassalam, me rrugën edhe me besimin e tij. E lusë Allahun xhaleshanu të na shtoj dashurinë për njëri tjetrin. E lusë Zotin e madh, Zotin xhelle xhelalu, i cili dëgjon lutjet tona dhe na shikon në gjendjen tonë, e di se çfarë kemi në zemrat dhe shpirtrat tanë, që të na falë mëkatet në prindve tanë, gjithë besimtarve. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat.